Minutat në vazhdim janë të rezervuar për bisede me Mysafirin e ftuar. Do flasim me Samir Karahodën, regjisorin e filmit Në Mes, I cili film së fundmi është pranuar në garën e filmit në Belinale, që shfaqja e tij do të jetë me datën 12 shkurt. Mirë mëngjesi, mirë se edhe në studion e programit mëngjesit. Mirë mëngjes, përse u gjetë. Edhe urime për këtë sukses, që është sigurisht I joti personalisht, I regjisor, po edhe është një sukses për kinematografinë e Kosovës në përgjithësi, apo jo? Po, në fakt, e dim krejt filmi bëhet me ekip, në I suksesi është I krejtve, gjithë kisha pas që me falenderu edhe njerë, posaçërisht edhe protagonist, cilët kanë pranu me I nda të regimet e tyne me ne, po më nejë, si që thatë kjo, kjo është sukses I gjithë neve, sukses I kinematografisë, sukses I... Me që kemi fjale për një festival që është ndër me prestigjozët në bot, apo jo, për Berlinale, për shumë, që është synimi krejt kineastve. Po, ajo, më qenë so, rast në këtë rast Berlinale, me të vërtet është një përgjegjësi e madhe me shku me u prezentu atje, pas që e dim, aty janë diku të pak të 20.000 të akreditum gjithë profesionistë të industrisë filmit dhe njëtë si festivali cili ka mësë shumë të shikus në botë me mbi 350.000 shikus. Pra dhe filmi janë dhe të këtë rastin të shfaqet diku 7 herë gjatë 8 ditve, pra shfaqa e parë dhe të bëhet me 8 shkurt, vetëm për media dhe industrinë e filmit, dërsa premjerën botërore ku dhe të kemi rastin dhe të prezentohemi si gjithë ekip, dhe të kemi me 12 shkurt në orën 21:30. Jerë dhe pak më jerët edhe patë mundësi me ndjekë dhe bisedën që e kishim me Bari Cvani nga dhe Qevelja, që edhe filmi paka shumë të ajton të njëjtën qështje shqiptarët në mërgim. Në fakt, ajo është edhe esenca e tregimit. Pra, filmi si baze ka traditën apo fenomenin e ndërtimit shpijave të njëjta në disa familje kosovare, po gjatë gjërimit dhe gjatë hullumtimit e kam pa që kjo është në shta fotografia ma e mirë me të regu se sa e zbrast është Kosova të njëjtë. Ku pëthujnë se cilën familje që kam shku, shumica e shtëpive kanë qenë zbrasta, edhe pse në prapavi ekziston një arsye shumë unike, po më nejë pse ndërtojnë këta shtëpi, aty e shojmë në shta dashurin e familjes apo vlaznive mes vete, ku se cili... Dhe I sa jam pa martu. Jo, jo, është interesantë, po më nejë edhe kjo më kalon për shtypje se nuk mund gjesht në shta në një vend bot që vlau I ndimon vlaut me ndërtu shtëpin e njëtë. Ata që e njashtu ndimojnë këtyre që janë branda, që janë Kosovë, po. Pra, gjithë esenca është që këta me jetu në bashkësi, po fatkeqësisht, si qëta edhe zëtri Bahtia, që përshka këtë kushtëve politike, përshka korupcionit, përshka këtë si që dim vetë, I shojmë gjithë ditë këto, ata detyruan të lojnë vendin dhe prindrit e tyre të jetojnë me shpresë se ata kanë u këthy një ditë. Edhe me imbushat të shpi. Po ti e ke trajtu këtë fenomenin e migrimit nga kykën, pra ndërtimi I këtyre shtëpive të njëjta, apo jo? Do më nëse janë 4 vlazën, I shojmë 4 shpi të njëjta, ose 6 vlazën, 6 shpi të njëjta, edhe I shojmë dhe përgjatë rrugve, magistraleve këto shpi. A është fenomen, si me thonë, në një pjesë të Kosovës, a është I shprejun paka shumë në gjithë Kosovës? Jo, këto me vrejt në gjitha zonat të Kosovës, po mëne kemi vrejt në shta dhe nëse keni odhëtu në për Macedoni, në për fshatrat shqiptare, po është edhe në Shqipëri, kemi disa familje. Po mëne, këto e kom pasi një tradit unike që nuk e di, nuk kam mujtë me vrejt diku me në një shëqni tjetër që e aplikojnë këtë formë. E si që thash, kjo është një formë solidarizimit mes antarëve të familjes, që gjithë të jenë barabartë. E dim edhe kemi ledzu shumë shpesh, nështë është njëna prej arsyve që mundet me ndodhë që kemi shpesh edhe dhunë në mjetë vlazdime, kur fillojnë me nda pronën. E nështë kjo është edhe një arsyve pëse prindrit e tyre insistojnë me pas këta që mësë me pas në të ardhmen konflikte. Edhe kur ka ardhë punat e realizimit I gjizimi, me siguri që ke dalë një pan të rendë, qysh është gjendja, sa shtëpi të njëta I ke gjithë ato që janë mësë shumë ti?
Po jo, ka aqë shumë sa që edhe unë kom qeni befasume edhe vazhdojnë të ndërtohen. Po më ne kemi fshatrat ndryshme që shien. Sidomos është evidente... Deri në 6 shtëpi kam patë një, ma shumë se 6 shtëpi. Jo, kemi edhe një me 9 shtëpi. 9 vlazën, e? 9 vlazën, ku 5 prej tyre jetoj një ashtë, 4 e në aty. Dhe ka qenë interesant një ashtë, këtu një ashtë, një këtu një ashtë. Edhe, po, është e prapën gjithë Kosovën. Dhe vëllën, 9 është më shumë të që i ke gjithu. Po edhe shtëpi që i kam zgjedhë, janë kryesisht që kam pas pozita të përshtashme geografike dhe përgjirim edhe pamje ma fotografike. Po, si ke realizu filmin? Ke bisedu më ndaj me antarët e familjes? Po, kemi në prapavi të regojmë, se cili antarët të regojmë në filmin. Pse janë të ndërtuara për shambull asë shtëpi? Po, aqë, ma shumë jam përqëndru në problemin e migrimit, në disa probleme tjera që në prejkë neve si shoqni, që më problemi identitetit, se kemi edhe një sekuencë ku është kjo, që më problemi që, në shta nuk ka problem, po kjo problemi identitetit që i përdorim edhe dy flamuj në përdasma, pas që filmi përfundon me një darsëm e dim, diaspora jonë kryesisht vjen për festa, edhe është bo një komponim, po mënaj filmi është e ka një formë poetike, nuk përqëndrohet atë shumë në traditën e ndërtimit sa është një film poetik, artistik. Kështu që i bje, personajët dhe filmit janë, si mënë qytetarët e rëndëm, da po? Po, ashtu është. Po mënaj familjarët dhe këtë në familjarët. Pranarët e shtëpive dhe tjetë. Ata që janë në Kosovë. Po. Mirë, kalëm tani të pjesmarja në festivalin me famë botërore. Në të rikotë si që ndronë forma aplikimit dhe si e kuptove lajmi që filmive që është pranuar për kategorinë e filmit të shkurt në këtë festival? Po në fakt ne aplikuam për një pitching forum, është një form ku projekte që janë në zhvillim me Sipër apo në përfundim me Sipër prezentohen para një komisionit për gjithë për krajat më të tjeshme për me finalizu projekten. Dhe prej zdisa 100 projekteve u zgjedhëm 9 prej tyne, pra kjo ndodhi në Leipzig të Gjermanisë. Dhe në komision ishte një selektore festivalit Berlinit, ishin përfaqësues prej New York Timesit, Guardian, Deutsche Welle dhe TV Arte. Dhe aty kishim 3 minuta për ta prezentu filmin, pa fotografi, pa pamje, pa kurgjo, vetëm për... Vetëm storja, vetëm profil. Edhe 4 minuta kishim afat për pytje dhe përgjigje. Pra për 7 minuta u desht me prezentu filmin që... Qa ju dhe atyre? Ja spikove këtë rëfim, e treguve këtë njare që... Po, e treguve këtë rëfim... Qa ju bëndë përshtypje? A është një, si me thonë, e veçant kjo karakteristikë? Po, e veçant është kjo edhe një kosisht edhe edhim, si që tha edhe maheret prej Bonit Bahtia, që Balkani... është të zbrazë dita ditës edhe... Pra nuk ndodhë vetëm e Kosovën edhe... Po, kjo ndodhë edhe në shkrimin që e kanë shkrujt në Berlinale, po mënej në faqën zyrtare e kanë përmend specifikisht që se si edhe një ish deputet ka propozu me themelu Ministrinë e Vendlindjes në Gjermani, pra për atë shumë njerës që ka në Gjermani që edhe ata po kanë problem me mbajtë nën kontrol dhe kam propozu me bo një Ministri të Vendlindjes dhe aty ceket normal dëshira dhe shpresa e këtyne si emigrantve, si familjarve që ata me u këty një dit që edhe këto shtëpi janë një farforme si i ndërtojnë si një arsye për me pas bazën Vendlindje dhe me u këty. Për me këtu që ndrën edhe esenca e ndërtimit në shta këtyne shpijave që ata që jetojnë njashtë. Për atë arsye edhe titulli i filmit është në mes se ata e dim edhe si mas bisedave që i kom pas, ata gjithë një thojnë me men jemi këtu, me trup jemi atje, edhe me nëzi presin një dit vetëm nëse buon kushtet për me u këti. Pra dhe të këthejnë atë aplikimi, pas disa ditve selektorja nga Berlinale në kërkon me apliku zyrtarisht me film, pas që ajo e ka pa filmin me një link që kemi dërgu. Dhe
na liron nga pagesa, sipas që është një shumë e konsiderueshme edhe për aplikim, pas që dua t'ja tregoj edhe kolegëve të tjerë se filmi është jashtëzakonisht i bukur. Dhe nuk shkojnë një javë pas asaj na vjen festa zyrtare që është diku 15 nëntor, pra për 2 muaj jemi detyruar me majt msheft këtë. Informat. E vështirë me majt msheft, pena, shumë. Samir, ata që e kam po arë filmin, dhe më thonë, qoftë brenda, qoftë jashtë, po më shumë të huaj, që thonë për filmin, edhe për rëfimin, edhe për historin, dhe më thonë që tregohet për këtu shpite, për... Po, jo, që kam pos kujdes shumë ka qenë këtë tregim lokal me bo ma universal, edhe ajo ka qenë nështë brenga ma e madhe a mundet me u kuptu prej shikuzve të huj, ku edhe gjatë editimit jom konsultu me 2 apo 3 persona që i besoj është. Po mënaj, se cilje prej tëne ka qenë, komenti se cilje prej tëne ka qenë që është një tregim i prekshëm edhe i dhimshëm. Si që thashtë edhe ma herët, tregimi rëshët gjatë filmit në temën e migrimit, në temën e shpresës, dhe edhe pamjat janë paka shumë dramatike, ashtu si që janë fshatrat e Kosovës, ku qetësia dominon, pra i gjithë filmi është i gjeru me zonin natural të natyres. Pra përmes qetësis, përmes zonit, e kemi të regu qetësin që dominon, që ka qenë edhe sfidë edhe për dizajnerin e zonit, pas që ka qenë një punë për e të parë për ato, që me zo me të regu qetësin. Pra kjo është edhe forma që e ka edhe filmi. Sa zgjatë filmi? 14 minutë. 14. Filmimetrazhi të shkurt. Po. Atëherë... Jo, flasim pak edhe për pritjet që i ka Samir, se tha që është pëlqyer shumë nga ata që e kanë pa, nga ata që mund të jenë, ose organizatorët, ose ata që ju kanë pranuar juve në konkurencë zyrtare. Po. Qa janë pritjet? Se ministri, për shembull, ishte shprehur optimist. Ministri... Po, vlen me u përmend fakti që përveç konkurencës zyrtare që ka me u shfaq 4 herë, edhe 2 herë do të shfaqet në programe speciale, në 2 programe në dama speciale, pra një program është Berlinale Gozkis, i cili shfaqet, disa filma i shfaqen në Art House Cinemas, pra Art House Cinemas e dim janë filma, kinema që shfaqen filma artistik me vlera të veçanta, pra kjo është e mirë nja që prej gjitha filmave që janë konkurencë në Berlin 7, prej tyre i kanë zgjedhë dhe nja prej tyre është filmi jonë. Pra kjo e dëshmon që filmi është pëlqyer nga selektorët e festivalit. Dhe njëjtën kohë është edhe një program tjetër, Two by Two, i cili ka të bëjë për dashurinë nënmjet njerëzve. Pra këtu në këtë rast filmi jonë fletë për dashurinë në familje. Pra kjo të regon që me të vërtet filmi është pëlqyer, është prej të paktëve film që do të shfaqet 7 herë. Atje... Apo prisin në e qmim ajo? E soj për këtë qmimit, ajo metet... i metet jurisme. Jo, e dim, atë për... Rëndësit, vlerësohet, është shumë rëndësishme të merë qmim, po... Po sigurisht, po bërë në Berlinale. Kur jemi të festivalet e... si që është kësaj kategori, po. Kësaj kategori me për masat më dha. Pastaj, nga njerë, mjaftuash edhe me kontakte që i kryon dhe me rrug që t'hapën pastaj. Po, ajo është e mirë, po mënej, po edhe vetë fakti që jemi mes 17 qyteteve që e dim aty me mbi 10.000 filma aplikojnë në kategorinë tonë. Kjo vetë që jemi mes 17 qytete, për ne, une konsideroj si fitore, po pse jo edhe vim me në iqmim. Ja, do të prisim atër. Edhe diçka, Samir, duke qenë se ta zëmë, filmit do të udhëj, si kur ishtë dhe në për festivalet e tjera dhe ju keni planet të tila. Po, ata që e shojnë filmin, disat e tjera, për shumë që nuk kanë shumë informata për Kosovën, për këtë region, qëfar për shtypi me nëndë se do të lini për vendin tonë për mes këti filmi? Qa mund mendojnë ata? Po, ajo, që shë thashtë dhe në fillim edhe në Berlinale që e kanë zgjedhë në program special, filmi ka të bëjë edhe për dashurin brenda antarëve të familjes. Brenda familjes, po. Për solidaritetin prapë brenda antarëve të familjes, që nuk e gjenë në shumë shëqni. Për mënej, kjo nështë e veçanta të na që familja gjithmonë është konsideru diçka si e shejtë, edhe që gjithmonë njerëzit apo antarët e familjes mundohen mësë me
kriju konflikte apo mos me kriju gjona që mund me nxit konflikte brenda familjes. Po mendoj kjo është një prapë thëm nuk mundesh me gjet në asnjë shoqëni pas që e dim shoqënia perëndimore, sidomos prindrit gjithmonë e menojnë jetën e vet. Si të bëhen fëmijët e tyre 18 vjeç I lojnë me të shku rrugën e vet, po mendoj edhe gjithmonë jetojnë si të vetmum. Pra kjo është esenca e këtij kësaj tradite është që këta gjithmonë me me të bashkë, po siç e thash edhe më herët, më interesant bëhet tregimi kur ata detyrohen me hik, me lënë vendin. Atëherë, Samir, ne falenderojmë shumë për kohën që ke ofruar për shikuesit e programit të mëngjesit dhe suksese. Faleminderit shumë. Me të jemi mes nesh. Faleminderit. Faleminderit.